Për çdo problem ose informacion tuaj, X-Fare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0679 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e X-Fare. Bravo, vajza, bravo. Tani, të nderuar miq, do kalojmë në një temë shumë delikate, me të drejtë, që ka të bëjë me arsimin. Një mësuese italishte flitet që bullizon fëmijët, bullizon, ka bullizuar një djalë, i gris fletoren, i gris fletet. Dhe se nuk bën bukur shkrim, besoj. Arsyet janë nga më të ndryshme që do t'i kuptojmë më vonë, por fëmia ka filluar të ketë ankth dhe me zor po shkon në shkollë, qan. A kupton, ka frikë shkoj në shkollë, ka frikë shkoj tek mësimi. Ka frikë shkoj dhe në shtëpi, se shkon dhe pa fletore në shtëpi. Ka, ka kur thotë po ke frikë shkoj dhe në shtëpi. Derisa kemi ardhur në pikën që prindrit e një fëmie në klasën e 6 në shkollën Osman Myderizi janë ankuar për këtë mësuese. Janë ankuar pranë X-Fare dhe e ndjekim. Unë jam prindi një fëmije, klasa e 6B, tek shkolla Osman Myderizi. Shqetësimi im është sepse fëmija më ka shfaqur ankth edhe nuk do të shkoj më në shkollë. Pasoj e kësaj, ka ndodhur një ditë që unë kam shkuar në oborin e shkollës dhe i kam kërkuar fëmijës tim që të ndryshoj bluzën, pasi e kishte pak me një dynjolla. Dhe mësuesja italishtes, kur ka hyrë djali në klasë, e ka komentuar dhe bullizuar djalin duke i thënë që normal ku do mësosh ti me atë edukat që kishte nëna jote. Dhe djali që pasaj dite ka ardhur në shtëpi dhe më ka thënë që unë nuk dua të shkoj më në shkollë ose më ndrosh shkollën, pasi mësuesja italishtes më ka thënë që ti nuk ke edukat familjare, ku e morë edukatën familjare ti, siç e kishte nënën. Ka patur situata të tjera pas kësaj? Po, ditën e djeshme fëmijës timi është grisur fletorja. Nga po kjo mësuese? Po, nga kjo mësuese, me pretendimin që në të njëjtën fletor ishin bërë detyrat e klasës të një gjuhë, një lëndë tjetër. Dhe djali është ndjerë, dhe më thënë, kanë ngritur fletorin lartë për para gjithë nëzënzve dhe i ka grisur të gjithë të faqet. Tërë kam vënë në djeni zyshën kudestare, si dhe drejtoreshën e shkollës. Por nuk janë marrë masa, me sa shoj e vazhdojnë, dhe nuk jam i vetmi prindë. Ka shumë ankesat të tila. Nuk është zidhje që unë t'indroj shkollë fëmijës tim, se nuk është zidhje kjo, sepse unë i dopsoj karakterin ati, nëse unë e lëviz nga një shkollë tjetër. Emisioni Fiksfare ka siguruar ankesa që prindër të ndryshëm kanë bërë për mësuesen, ku vetëm vitin e shkuar është mbledhur dyherë Komisioni Etikës dhe Disiplinës në shkollë, i cili ka arritur deri në masën paralajmërim për heqje nga puna. Por jo vetëm aq, në letrat që prindrit drejtojnë, kemi ankesa që janë bërë në zyrën e bashkëqeverisjes, në të cilën thuhet: mësuesja italishtes Marcela Dina në shkollën 9-vjeçare Osman Myderizi Tiranë vazhdo të ushtroj dhunë psikologjike të nxënësit dhe pasmasave të marra nga drejtoria. Prindërit shprehen të indignuar për arrogancën që ka treguar mësuesja, duke injoruar mbledhjet e Këshillit të Etikës dhe Disiplinës. Kështu prindrit në grup kërkojnë marrjen e masave për mësuesen. Ankesat nuk mbarojnë me aq, por shkojnë edhe në zyrën vendore arsimore Tiranë dhe pasohen edhe me mbledhje të Këshillit të Prindërve në shkollë, të cilat përfundimisht arrin deri në paralajmërim për largim nga puna. Po, prindrit, përpara se të adresoheshin tek fiksi, me siguri që kanë folur edhe me mësuesën kujdestare, kanë folur edhe me drejtoreshën e shkollës, sigurisht janë ankuar, sigurisht janë ankuar prindrit i Xhemi dhe në fakt ky nuk është një rast i izoluar, kupton, por në përgjithësi ndodhin këto raste, këto çështje këtu ashtu dhe kemi dëgjuar plot edhe në emisionet tona e kemi trajtuar her pas here si thush problemet e mësuesve me fëmijët. Por nëse ne si thush i shkuam akoma më në thel problemit ku prindi shkon në shkollë dhe takon psikologën e shkollës, e cila pa pritur na pranon që po, kjo mësuese. A është në dijenin e problemit? Jo vetëm është në dijeni, po pranon që kjo mësuese po ka patur probleme edhe me fëmijë të tjerë, madje ka patur fëmijë që janë larguar nga shkolla për shkak të kësaj mësuese. Problemi që ka edhe më i thellë se kaq. Është çik më i thellë se kaq. Momentin që psikologja e di që mësuesja ka probleme me fëmijët dhe mësuesja vazhdon të jetë ende në punë dhe nuk është marrë ende asnjë mas, atëherë këtu kemi të bëjmë me një problem madhor. Është problem madhor që është pothuajse në të gjitha shkollat nga pak. Po ne kemi këtë rast dhe do ta shikojmë tani. Prindi që u drejtua redaksisë së Fiksit ka takuar psikologën e shkollës dhe mësuesen kujdestare të djalit, të cilat pranojnë se mësuesja italishtes ka probleme të vazhdueshme në shkollë.
Bile se unë kam gjetur këtu, edhe kur unë amërova këto problematikat në këtë zyshën, kanë edhe më sa di unë që kur ka ardhë, në këtë zyshë, ka një karakter të vështirë dhe ajo qëfar më duket mua, me gjithë to, që kemi se unë në marrë pasere, përpiqem ta kuptoj, përpiqem ta fëshilloj, jo për t'i bërë presion, po ta kuptoj, që po ndërhynë si shumë, dhe në rastin të e thash, për që pëse e thash t'i komentove, unë dakor, të levizit pa takte dhe këto komentet, i bënë duket pa e kuptuar, më duket mua, sepse aq herë është kritikuar për këtë pjesë dhe në komentimit, sa nuk e ke i den, sa herë është kritikuar. Dhe ke marrë informacion që ka marrë për ankesa, pa fund, që është e ka Ti që është bërë një informacin polici e dhe... Po, është bërë dhe kjo gjë që kjo gjë ishte shumë keq. Shikon orari dhe gjë e bërë, di që ndonë, më thot, ka për shumë të enten italisht? Se kam të arë dhe për ditën e ishtë, po, gjithë ditën e mbarë. Në më gjësë të më dhe mbarë. Po, e këto janë shenja të stresit që e nga. Atere. Janë shenja stresit. E zyshë e ta lishtë së forve, po si ka qënë puna. Ti folën dhe sajmë atë. Në kome të më barua punë në temë zë zyshë kujdesare. Hajde, shtesh kur t'je shko. Pa me rëndë. Pra di djallë që vjenë mamë. Pra, gjove se çfarë ta psikologja. Psikologja tha, po jemi më jemi në dieni. A erdhe edhe ti? Po çfarë? Po si e as e para as e fundit. Megjithatë, shiko, se ne na bën përshtypje sot kjo xhemi, kjo që po ndodh na bën përshtypje, por neve si fëmijë të një brezi tjetër që na vinte vizoria. Që jemi skalitur. Domethënë një vizore që vinte na kapte gjysmën e ballit pak vetë syrin dhe shkonte diku te cepi buzës dhe mollën e Adamit ta ndante për gjysmën. Dhe kur vini besë me shkot... Dhe rifeshe akoma më shumë nëse thyhe i vizoria të këtysë, ku ka patur vizoria. Më theve vizorin, më pisë merte pas të i shkot. Pas të i vinim shkot kështu si në profil që të posë da duke, e kupton ti? Dhe problemi ishte këtu dhe shkoje në shpiti, me gjysëm truri, dhe thoshte mamaja... Mirë ta ka bërë, natur prove, edhe një trutin trutin. Edhe një trutin tjetër. Nëse, me super. Sot, sot ka ndryshuar puna, problemi fëmijët ka shumë të drejta dhe sigurisht duhet kemi shumë kujdes me fëmijët, me të ardhmen tonë. Se të denoncojnë. Se ka rrezik për na rrafin fëmijët neve tashi. Dhe tani fiksi shkon edhe një herë në shkollë dhe takon sërish psikologen. Sërish psikologen. Po kësaj radhe pa kamerat fshet, besoj. Jo, kësaj radhe pa kamerat fshet, e takon gazetarja jonë dhe i thot që po i thot psikologja. Po, ka, ajo mësuese ka probleme me fëmijët. Dhe ndërkohë, por s'kemi çfarë t'i bëjmë prapë. Ndërkohë vetë mësuesja Xhemi, na pas kërkisht deklaruar që e pas kërkëshin diskriminuar. E kanë diskriminuar? E po. Ky fëmia e ka jo, diskriminuar? Jo, thot mësuesja që më kanë dhënë 4 orë, më kanë dhënë shumë orë, domethënë nuk i përballoj ato, më kanë diskriminuar. Ndërkohë, vendimi i komisionerit të diskriminimit thot në vendim, nuk kemi diskriminim. Aq orë meriton të jap. Orë nuk ka për çfarë si katësh vjen keq. Është pika 1 dhe pika 4. Është një këtu, një këtu. Janë dy pika që thonë nuk ka diskriminim. Ta ndjekim. Jam ndjeni të situatës, jam vënë ndjeni nga mësuesja kujdestare e fëmijës dhe drejtoresha e shkollës. Fola me mësuesën dhe më tha që ishte thjesht një mënyrë për ta motivuar fëmijën që të mësonte, që të kishte në fokus mësimin që dhe prindri i tij mos mërzitej. Kjo ishte situata që më paraqiti mësuesja. Unë i sugjerova që të regoj kujdes në mënyrën e komunikimit me fëmijët. Kjo është, le të themi, që është një nga sugjerimet që kësaj mësuese i kam bërë vazhdimisht, sepse ka pasur vazhdimisht ankesa nga nxënësit për mënyrën se si ajo u drejtohet, për mënyrën si komunikon. Unë jam mbledhur 2 herë komisionet vjetë, etikës dhe disiplinës. Ka qenë një mas, ka qenë vërejtje dhe tjetra ka qenë paralajmërim për përjashtim. Këtë rastin e fundit që ka ardhur, çfarë masa janë marrë? Thjesht është bërë një këshillim mësueses. Shpesh ankohen fëmijët se janë ndihen të presionuar. Edhe nxënësit ankohen se nuk ndihen mirë dhe ka nxënës që dhe ankohen se duan të vinë fare në ato ditë që kanë mësime këtë mësuese sepse nuk ndihen mirë. A ka patur nxënës apo raste që kanë ikur nga shkolla për fat kësaj mësuesi? Faktikisht ka pasur raste që janë larguar dhe akoma vazhdojnë edhe prindër të thonë që nëse do vazhdoj kjo situatë, do largohen. Unë fakt si psikologe e kësaj shkolle jam përpjekur që këtë problematik të përcjell edhe tek drejtuesi im, edhe më lart në të njësia në ZVA.
Por masat, le themi, është marrë, këto janë masat që janë marrë. Ankesa dhe nga kolegët këtu në punë për mënyrën e komunikimit dhe bashkëpunimit me këto mësuese, ku sipas kolegëve ka një mungesë bashkëpunimi. Pasi mësuese në presim nga ora 8 deri në orën 11:30, ajo na kërkon të shkojmë në shtëpinë e saj sepse ka dokumente që tregojnë se ajo është e pafajshme. Madje ka edhe një vendim të komisionerit të diskriminimit. A shkojmë te shtëpia si kam gjitha dosjet atje? Ndjehem keq që po i dëgjoj të gjitha këto. Duhet ke dhe fakte dhe prova për çfarë ju po thoni. Nuk kam në dijenin time, nuk është më thënë që ky fëmijë është larguar për shkakun tuaj, këtë nuk e di. Në lidhje me nxënësin dhe prindin që ka sjellur këtë shqetësim, mund t'ju them vetëm kaq që jam munduar të jem të sillem konform rregullave dhe normave që një mësues ka në orën e mësimit dhe që zbaton. Ju a jep ju të drejtën kjo gjë ti grisni fletoren apo ti thoni që ti e ke këtë sjellje, se dhe mamaja juaj ka këtë sjellje? Jo, nuk është absolutisht nuk e kam thënë këtë fjalë, ndërkohë që fletoria i janë hequr faqet që nxënësi kishte përdorur tek fletoria italishtes për të shkruar për lëndë të ndryshme. Ju nuk jeni në dieni se edhe prindër të tjerë janë ankuar për ju? Është hera e parë që merrni vesh që ankohen prindër? Atëherë, e gjitha kjo ka filluar që para 4 vitesh, sepse unë kam kërkuar një rregullim dhe një përshtatje të arsyeshme të orarit që të mund të ndjek fëmin tim me terapi sepse ka aftësi ndryshe. Dhe në momentin që unë kam bërë një kërkesë të tillë, unë edhe jam kërcënuar nga prori, duke më thënë, nga titullari, duke më thënë që të shohësh ti çfarë do të bëj unë. Unë jam drejtuar ZVA-s. Nga ZVA-ja më kanë dhënë një përgjigje që është kompetencë e drejtorisë së shkollës. Pastaj jam drejtuar Ministrisë së Arsimit dhe ka ndërhyrë, e ka marrë në telefon dhe ka thënë që mësuesis i takon dhe duhet i bësh një rregullim. Atëherë, ky ka qenë ngërçi që këto e kanë trajtuar dhe kanë thënë jo çdo vit do t'i rregullojmë orarin mësueses. Dhe filluan nxitjet që atëherë, po të shikoni, material. Pra mësuesit kanë nxitur fëmijën në komisioner për diskriminim kur un kam çuar rastin atje. Pasi unë qoj rastin atje, këto më ngrejnë dhe më bëjnë komisionin e etikës, pse unë i kam thënë një nxënëse, jo me thënë të gjata në klasë. Dhe marrë një vendim para lajmërim për largim nga puna. Unë pash vendimin e komisionerit i cili thotë që nuk ka diskriminim për ju. Po, për drejtuesen mos diskriminim dhe unë këtë doja të apeloja, momentin që unë vendosë dhe shkojtë për të apeluar, kam një mbledhje me drejtuesen aktuale që më thotë, Marcela stopoj tani gjërat, mos shko më tutje, do të shohësh që do t'jesh shumë e qetë tani e tutje, nuk do të kesh më nxitje, sepse po të shikoni letrat që kam në dosje, janë dy ankesa njësoj, po me prindër të ndryshëm, me firma të ndryshme, pra, sa jo eshin letra nga zgjëja, dhe rregulloheshin si dinin ato dhe dolën që ishin firma të falsifikuar. Kush e tha që janë falsifikuar? Ju si e thoni, ku jeni bazuar? Nuk ka se si dy prindër në dy kohë të ndryshme, vende ndryshme shprehen njësoj. Pra, ti bazohesh që është falsë duke qenë se kanë të njëjtin tekst ankese. Po. Të njëjtat fjalë. E ke kallëzuar diku që këto dy dokumente janë firmuar? Atje, pra, kam shkuar tek komisioneri për diskriminim, ta kam trajtuar atje si situatë. Dhe kam thënë. Dhe çfarë thon ato për këto dy dokumenta? Sa të tilla? Çfarë thon për dy dokumente? Aty ka shumë material që unë kam çuar dhe shumë gjëra janë lënë. Kam un interes që të debatoj apo dhe prindit çfarë interesi ka? Unë nuk e di. Ja, pra që diskriminimi nuk qëndro ka ky pretendim bie, por sjellja e saj mbetet e papranueshme. Jo, megjithatë Xhemi, meqense jemi në fund të materialit, dua të them diçka. Shikoj, mësuesit në përgjithësi kanë 1 milion halle, sepse edhe ata janë familjare. Kanë edhe një detyrë shumë të vështirë. Kanë një detyrë të jashtëzakonisht të vështirë për të. Fëmijët sot janë bërë shumë të vështirë nëpër klasa, shumë e vështirë që ti mbash të tërhequr dhe të jenë të interesuar mbas mësimit, sepse fëmijët sot kanë shumë informacion. Te Xhemi që punon part-time mësuese në shkollë të fshat. Kanë shumë informacion fëmijët, para të dëgjojnë. Tani, problemi është që me të vërtetë kanë halle, po çështja është se fëmijët, domthonë, kur merresh me fëmijët është një punë shumë delikate dhe organet kompetente duhet bëjnë shumë kujdes
kur kanë në këto ambientet mësues të tillë në përgjithësi, se s'po kapemi vetëm me këtë rast, por në përgjithësi do të bëjmë shumë vite, plotësojnë ato kriteret, një mësues që nuk e ka të mundur, mund të bëjë një punë tjetër. Mund bëjë një punë tjetër, kështu që nuk ka asnjë problem. Për çon mësuese. Tani ne folëm ç'folëm Grim Sallat, tani e kanë fjalën kush? Sponsorat ata flasin bukur ashtu siç duhet. Ata që m'japin rrogën mua se Jamie s'ka nevojë. Unë punoj për